mbrëma, mirë se erdhët në debat në Klik Plus. Protesta, bomba, kontraprotesta, lagje e trimave, dorheqje, bomba, kamp, kontrakamp, refugjat, kriz politike, presion ndërkombëtar, marrëveshje, prokurori speciale. Kjo është me sa më pak fjalë përshkrimi i Maqedonisë 2015. Cila do tjetë Maqedonia e këti viti, sonte, do të ndigjojmë nga tëftuarit e sontëm, akademik Abdulmenaf Begjeti në studio, mirë se erdhët. Studio. Profesori Imer Ismaili, mirë se vini. Mirë se Begjet. Dhe analistët më të shpesht në studio në Klik Plus, profesor Blerim Reka, mirë se erdhët, dhe gazetari Arben Ratkoceri. Profesor, pyetje për të gjithë, po do të fillojmë nga profesori. A mund të kemi një vit ndryshe politik? A mund të përsëritet një 2015, a mund të stërzgjaten zgjidhjet? Po e ndërlidh këto edhe me vizitën e Johannes Han javën e ardhshme, me reformatimin e qeverisë që duhet të ndodhë para 10 ditëshit. Pikërisht siç e thatë ju në hyrjet e misionit, shumë sfida e presin Maqedoninë këtë vit dhe lejnë një shpreh një kënaqësi që sonte ndër të rradhat e misionit të Klikut nuk kemi lider partiak dhe jemi shumë më të lirë në eksplorimin e qëndrimeve tona si jo partiak. Tema është e tillë pikërisht që kërkon një analizë jashtë partiake, sepse fati i shtetit dhe ajo se çka do të ndodhë në këtë vit nuk është monopoli partisë për cilën duhet vendosin vetëm partitë. Ka shumë faktor tjerë në mesin tonë, intelektuale, universitete, institute e tjera. Mendoj se viti në cilin po hymë edhe në cilin hymë, nuk do tjetë fare më i lehtë se vitin që e lamë. Kur e them këte, në planin ekonomik, profesori Begjeti sigurisht do e spjegojnë më mirë së është eksperti fushës, po fakti që ndëgjum para viti 3 se Maqedonia është e treta për nga varfria në Evropë, se në anketën e fundit të Brima Gallupit, vetëm 25% u deklaruan si optimist për vitin 2016, se hymë në vitin e 15 të mos implementimit të marveshës Kornisë të Okrit, pra në thëmë të mos implementimit, jo të implementimit, dhe hymë në vitin e 10 të Maqedonisë me status kandidati pa negociatat filluara dhe po aqë me status pritje para dyerve të NATO-s, nuk di se çka duhet tjetër thuhet për një shtet me gjitha këto ngarkesa, pa i haruar, këto që në apresin dhe janë shumë imediate. 15 janar ndrimi i qeverisë, 24 prill zgjedhjet e ardhshme, ndërko që shumë pika edhe të marveshës për zhinës endë nuk janë definuar. Në këtë kuptimun e shohë dhe ardhjën e komisarit për zgjerim Johannes Han, si një, si të themi, tentimi fundit për të mbajtur datën e 24 prillit, sepse tashmë në opcion janë edhe 26 koriku edhe 26 tatori, Nga ana tjetër, partia tjetër kërcënohet se nëse shtyhet nuk do të vlenë për Gjino, me fjalë të tjera mendoj se na pret një vit jashtëzakonisht i vështirë. Ndoshta jo si me bombat e vitit kaluar dhe jo si me kampingjet partiake në dy pjesë të shkupit, po sigurisht me probleme shumë më të rënda. Probleme më i madh, ne po merremi vetëm me problemin e para zgjedhjeve, por më shumë më i madh do të jetë problemi pas zgjedhjeve. Nuk besoj se ashtu siç po deklarohen gjitha partitë se du t'i pranojnë rezultatet në mënyrë të qetë. Nuk du të prejudikoj asë të parashok skenare të tjera, po mendoj se do të kemi sfid jashtëzakonshme politike pas 24 prillit. Falënderit. Zotë Begjeti, Maqedonia ta shtandaj më e para zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve në 2016, cila do t'jetë? Po, në përgjithësi mendoj se vendi është në një sistem dhe strukturë bipolare, po të shikojmë, referohemi të gjitha anketave në rafshin e përcaktimeve të politike, kemi një pol gati gjysma, rreth 25% të njerëzve të cilët janë abstenuës, të papërcaktuar, oportunist, dhe gjitha to të i futim në një kosh, dhe poli tjetër është poli militant, i strukturuar, i politizuar, i partizuar në skeqëmëri. Kjo pasqyrë e përgjithshme e bën vendin me sfida tjera të organizimit politik se që ka në apret 2016-ta, në kushte, si shta profesor Reka, se ua kemi lënë në dorë vetëm subjekteve politike dhe fati popullatës është në duar të tyre me të gjitha proceset që ato marin pjesë aktivisht, pa marë parasysh sa ka dobi nga i proces.
Në anë tjetër, nëse këtë e bëjmë në fragmentim ndër etnik, atë do të shohim një asimetri në blokun etnik politik Maqedonas, kemi përsëri dy pole të përafërta në bloqe të ndara, kurse në anën tjetër në polin shqiptar kushtimisht, janë një pjesë e çoroditur e fragmentuar, bile edhe ato që deri tani në strukturë kanë qenë opozit, nuk kanë një kohezion opozitar me opozitën e re. Pra, ky konfuzitet dhe kjo kakofoni politike jep të presim shumë sfida se çka mund të ndodhë në 2016. Në funksion të proceseve të cilët ndodhi në vazhdimësi të marrëveshjes për Zhinos, ka një agjend të paracaktuar dhe detyrat në atë agjend tani po vënohen, gati edhe disa konkrete vënohen edhe me 2 muaje më tepër. Po saqërisht ajo që është, do të kisha thënë, ajka e gjithë procesit, pra përgatitja e zgjedhjeve të lira demokratike fer e kështu me radhë. Pa një pastrim të listës zgjedhore, akoma nuk është miratuar rregulloria për mënyrën e pastrimit dhe rregullimit të listës zgjedhore, në një situatë tillë gati pika më kryesore, do të kisha thënë, është e paprekur, nëse këtë ja shtojmë edhe pikën që rregullon mënyrën e menaxhimit dhe rregullimit mediatik, atëherë janë dy shtyllat kryesore për të parë se a është vendi i përgatitur realisht që në 2016, në datat e parapara, të përmbyllet procesi zgjedhor në mënyrë efikase dhe efektive. Pa shkuar më tej se në çfarë situate, çfarë ofertash politike kemi, çfarë dallimesh ka, sepse në instancë të fundit mbeten aktorët e ngjajshëm politik, apo të themi aktorët e vjetër me nevoja për ide të reja. Pra, realisht në kokat e tilla të vjetra, të dëshmuara deri sot, qoftë opozit, qoftë pozit, përsëri në të dy krahët, si shqiptarë dhe Maqedonas, janë bloqe që në një farë mënyrë nuk mund të presim ndonjë risi. Pra, struktura mentale e qeverisjeve të tyre ka qenë diçka që ka prodhuar vazhdimësi polarizime, ka prodhuar një tranzicion të pafundshëm në të gjitha aspektet, qoftë politik, qoftë mediatik, qoftë ndëretnik, qoftë integrues, qoftë në politikën e jashme. Pra ne kemi një kontinuitet të vazhdushum për të mos ju referuar aspektit ekonomik, që në një moment në veçanti do të kisha dashur të elaboroj, ku janë sfidat e atij procesi, dhe po të shikojmë nga këtë prizëm, mendoj se vërtet 2016 do të jetë një vit për plot sfida. Cilat, profesor Sipasysh, janë sfidat më të mëdha posa ti kalendari 15 janari 24 prilli në gjatë vitit 2016? Nuk mund mendoj që nuk mund të parashikohet dhe të prognozohet eventualisht çfarë mund të na pres në 2016 nëse nuk ndalemi edhe nuk merremi pak me shkakun, a shkaku është viti 2015 dhe pastaj eventualisht flasim për 2016. Unë mendoj që 2015 ishte një vit i cili çthuri një farforme pos këtyre konflikteve që kanë ekzistuar prej pavarësimit Maqedonisë mes të etnive më të mëdha maqedonas dhe shqiptar, doli në pa një e vërtet shumë e madhe e cila unë mendoj që është heshur pa nevoj, nuk e di për çfarë arsye, por është heshur, por që doli në fund si një problem jo strukturor, por substancial i vet maqedonasve. 2015-a vënë në pa se ky shtet i quajtur, kështu si quhet, me një, dy emra, ka një problem të madh strukturor etnik mbrenda. Edhe atë jo etnik shqiptaro-maqedonas, por intraetnik. Maqedonasit kanë problem me veten e tyre dhe me çështjen e identitetit të tyre. Dhe kjo është reflektuar përmes dy bloqeve. Njëri që përfaqësohet përmes LSDM-s, të Majdëve, dhe tjetri që përfaqësohet përmes VMRO-DPMNE-s. Në këto 10 vitet e fundit, promovimi i Maqedonasit të ri antik, si pas terku të vëmërojt dhe pëmënejës, kryoj dhe vazhdojnë të kryoj një hendek të thellë mbrenda Maqedonasve për çështje identitare. Dhe këtë besoj që e kanë lexuar edhe europianët dhe veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse në qoftë se ke një shtet në të cilin brenda vetes nuk ke
etnia apo popullati cila e përfaqëson atë, ky është problemi vetë ekzistencës së shtetit. Kjo është teoria politike e shtetit. Andaj 2015-ta solli në pah, në vëmendje problemin intraetnik të vetë maqedonasve, në të cilën fatkeqësisht shqiptarët ishin pasiv, në pamundësi për të ndryshuar diçka, sepse nuk mund të ndërhysh në çështje identitare të një kombi tjetër. Dhe kjo tani më duket është një luftë gladiatorësh, kush do të marrë primatin që mbas 2016-s të vazhdojë, me cilin parim? Parimin e promovimit, ashtu si që njohë Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Republika e Maqedonisë, shtet i popullit Maqedonas me etni dhe histori slave, apo do të ngadhnjej që është pothuaj se e pa mundur, është një koncept iluzor, politik dhe shtetëror, që ka promovuar me mekanizma të dhunshëm, institucional vëmëror dhe përmëner për të dhitit e fundit, që të ngadhnjej shteti etnik Maqedonas i etnicitetit më të lashtë që promovohet për mes vëmëror dhe përmënes. Pra, ta rumbullaksoj idejnë. Këtu kjo nuk është më çështje debati politike dhe çështje një debati, do të shkojmë në të majtën të djathtë, do të kemi këto parimet e këtu bëhet fjalë për çështjen ekzistenciale të vetë ekzistencës të këtij shteti dhe fizionominë e këtij shteti. E përsëris shqiptarët nuk kanë qenë në gjendje të japin një kontribut të tyre pavarësisht dëshirës së tyre të madhe, që në ndikim ndërkombëtar të përfaqësohen, të japin ndikimin e tyre pozitiv që kjo të marrë në trajtë. Por ky problem nuk zgjidhet nga shqiptarët, ç'është më kryesor. Kam përshtypjen që europianët pothuajse se kanë ngritur duar, që ky problem ka një zgjidhje të lehtë. Amerikanët janë ende të neutral, kushtimisht të neutral në këtë situatë, dhe 2016-ta, mbas zgjedhjeve që të përmendi profesori Bliri, është më i rëndësishëm se kjo që do të ndodhë deri në fund të 2015. Sepse ata që do të marrin timonin e këtij shteti duhet ose të vazhdojnë të ruajnë fizionomin që VMRO-DMN-ja promovon, që është Maqedonasi etnik, që është në konflikt permanent me gjithë konceptin europian, politik, etnik, si të duash, shkencor nëse do, ose ky më i parafërt i LSD mos i cili e promovon një Maqedonas cili ka filluar të ketë shtetin e tij mbas me luftën e Ilindenit e kështu me radhë. Pra që është si koncept më afër Europës. Këto dy koncepte, këtu lufta për mua është mes tyre dy koncepteve. Shqiptarët çfarë roli do luajnë këtu? Atë që do ta përcaktojnë ndërkombëtarë, sepse ne si popull në Maqedoni gjithmonë, mbas edhe s'kemi pasur ndonjë mbështetje më të madhe, gjithmonë kemi luajtur për krah atyre sepse asnjëherë s'kemi pasur alat dhe duhet t'i ruajmë. Pra ta mbyll këtë iden, se ndoshta është e gjata. 2016-ta është vit vendimtar jo për maqedonisë dhe shqiptarët, por edhe për admirin e këtij shteti dhe gjithë rajonit. Çfarë fizionomie do marr ky shtet? Kujt do t'i takojë ky? Një ndër idetë që u plasua kohëve të fundit ishte ideja e diskutimit të preambulës të këtij shteti që unë personalisht e përkra, që të hiqet që Maqedonia është shteti i Maqedonasve, por të futet preambulla shtet i qytetarëve të Maqedonisë. Kjo ndoshta do ta shpëtonte këtë shtet edhe nga lufta intraetnike e vetë Maqedonasve, edhe mos flasim më pastaj edhe për shqiptarë. Këta janë dilemat e mia për 2015 dhe për 2016. Faleminderit. Arbena, ishin shqiptarët pasiv gjatë 2015-ës dhe cila do tjetë qasja e shqiptarëve? Jo. Profesor Ismaili tha se ishin pasiv në vendimarrje. Po, është e vërtetë. Në realisht shqiptarët nduket në 2015, nëse fillojmë prej procesit konfliktit, prej fillimit bombave, deri në ditët e fundit, mendoj kanë qenë viktimat më të mëdha. U fillu si një konflikt brenda Maqedon, në kujton ato bombat e para, dhe eskaloj me rastin e Kumanovës, ose mos flas edhe me rastet tjera, ku shqiptarët në një farë forme, një betej brenda Maqedone që nuk mund të zgjidhet për shkak të mungesës e kapaciteteve të tyre, që një nga faktorë është edhe atë që pak profesori elaboroj pak më fell, çështjet identitare, një farë forme shqiptarët prap pagun një far çmim edhe atë një gogja çmim jo shumë të vogël. Kujtojmë e përsëris edhe një rastin e Kumanovës, ndërsa në vendimarrje mendoj që në marrëveshjen e Përzhinës aq sa i kemi ndëgjuar, edhe pse kanë qenë gogja sekrete, nuk kemi arritë edhe të marrim informacione nga brenda, po vetëm nga briefinget, gogja faktor kanë qenë shqiptarët. Kujtoj për datën e zgjedhjeve, tash debati që bëhet, dihet se a do bëhen me 24 prill apo nuk do bëhet, faktori kryesor është BDI-ja e Zotit Ali Ahmeti.
Do të thotë nëse BDI-ja e Zotit Ali Ahmeti thotë që zgjedhjet duhet shtyhen, ato zgjedhje nuk do të mbahen ose e kundërta. LSDM-a ka filluar vetëm një farë forme duke që ta përgatitë terrenin për të shtyë ato zgjedhje, tash ka që kalkulohen shumë arsye, por një nga arsyet janë këto sondazhet e fundit, në të cilin duket që nëse i marrim si referencë që janë të vërtetë apo gjysmë të vërteta, duket që Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë vazhdon të qëndron dobët Karshi, VMRO, DPMNES në qeveri dhe një farë forme duket se e shef arsyen e vetë mos e shansën e vetë për të ardhë në pushtet për mes shtyrjes e zgjedhjeve. Mirë po, koncesionet e fundit që u bën nga Zoti Gruevski ndaj BDI-së e Zoti Ali Ahmeti, përmendmi Universitetin e Shkupit ose rastin me Jugokromin, po edhe për disa tjera që përflitet, duke se ka një farë marveshje që zgjedhjet të mos shtyhen, duke shtu edhe ata që veç edhe ka fillu dhe kryeministri Gruevski ta përmend që me 15 janar veç do t'jep dorëheqje. Profesori kërkoj të plotësoj. Përsta do të kyqem në debat për të dhënë edhe një dimenzion për dalë për kësa i guackës brenda Maqedonisë. Unë konsideroj se disa sinjale për rreth Maqedonisë paralajmëroj një pranverë dekriminalizuese balkanike, e cila gjithnje ma tepër po vjen afer kufive të Maqedonisë. Filoj në Beograd me 79 arrestime të zyrtarëve të lartë politik. Në janar do të dijen si duket edhe emrat e dyshuarve në paragjykatë speciale në Kosovë. Në Malzi u arestua kryetari kuvendit Svetozar Marović me shumë zyrtarë tjerë. Në Shqipëri u aprovua ligji për dekriminalizimin e politikajve dhe në janar duhet aprovohet ligji për vendosjen e tribunalit disiplinor gjyqësor. Në Bosnjë-Hercegovinë vetë patëm arestime deri te antari kryesisë Federatës e Bosnjës, dhe është pak e çuditshme se si në gjithë këtë kompleks rajonal, vetëm në Maqedoni nuk ka arestime për afera korruptive, edhe pse patëm me mujtë të tëra bombat për kasi shpërgjime që indikonin, ne nuk mund të themi se janë vërteta apo jo, po inicuan disa afera dhe skandale korruptive. Prandaj, në këtë gjirën e partë të debatit, ne u përqendruam vetëm në zgjedhjet, në marrëveshjen e Prishtinës, po e harruam një dimension dhe një aspekt tjetër të Prishtinës, se kjo është procedimi gjyqësor nga prokuroria speciale i asaj që është dëgjuar në aferat korruptive dhe skandalet korruptive gjatë përgjimeve. Prandaj, zgjedhjet janë një synim, po ne nuk mund të prejudikojmë nëse Janeva do del para zgjedhjeve, që është pak e pritur, po mundet pas zgjedhjeve me gjeturat përkatësisht me konstatimet e procedurës hetimore për këto përgjime. Me fjalë të tjera, unë pres që në pranverë të ndodhin shumë zhvillime në Balkan, sepse edhe disa shenja, apo disa indicje që ipen edhe në Tiranë, edhe në Beograd, nga ambasadorët e huaj, qoftë Amerikanë, qoftë BE-s, në udhëzojnë se 2016 mund të jetë një përleshje apo një përballje midis ajta quhet diplomacisë apo sundimit të diplomatëve dhe kleptokracisë në këto vende, përkatësisht mos them me fjalë të rënda, po me keq përdoruesit e buxhetit shtetëror. Dhe unë besoj se mas 25 vitesh të tolerimit nga këta ndërkombëtarë të liderëve feudal të Ballkanit, më në fund 2016 diplomat do të kërkojnë jo lider të fort, po ligje të forta, dhe jo lider të pakontestueshëm, po ligje të pakontestueshme. Unë pres që 2016-ën shumë çështje do të spastrohen dhe nuk besoj se do të kemi kësi konfiguracion të establishmentit shtetëror në këto shtete në dhjetor të 2016-ës. Profesori ngriti çështjen e prokurorisë speciale që mund të ngrej akuzë apo të ndaloj procedurat hetuese në afat jo më të gjatë se 18 muaj nga momenti i marrjes materialeve. Mendoni se Janeva do dalë me një rezultat para 24 prillit apo do të presë të kalojnë zgjedhjet? Se mundem në këtë vazhdë pa një përsëritje të gjërave që u thanë. Mendoj se të gjithë ne jemi dëshmitarë se gjyqësorit tek ne ka qenë i fjetur vitet të tëra, por atë asnjë nuk mendoj se mund ta konsiderojmë se ai është i vdekur.
Pra vetë fakti që tani më janë të evidentuara një pjesë e madhe e të gjithë keqpërdorimeve, pa marë parasysh burimi i tyre është jo legal, por nga aspekti i rëndësisë politike dhe i rëndësisë të dëmit gjithë shoqëror dhe rënimit të institucioneve në përgjithësi është evidente dhe nuk mund të iket kësaj. Por këtë do të kemi parasysh si fakt që do të radikalizoj ekstremisht fushatën paraelektorale në të ashtutjoti sistemin e mbijetesës. Të jesh o të mos jesh, duke qenë të vetëdijshëm për keqpërdorimet e bëra në të gjitha format e caktuara, nga të drejtat elementare të njeriut deri te abuzimet me fonde publike, prona shtetërore, deri te privatizimi i skajshëm i shtetit. Pra, të vënin shtetin në funksion privat personal. Pra, duke qenë të vetëdijshëm se kjo është një situatë e tillë që nëse nuk qeverisja deri tanishme fiton mandatin në kontinuitet vazhdues, dihet se ku do ta ketë vendin. Edhe në tendencën e kësaj që profesor Reka e shpjegoi, që nuk mund të ndalet se ka mbrit deri te ne, kufiri ka mbrit, dekriminalizimi i shoqërisë ka mbrit deri në rastin e Maqedonisë. E shohim edhe në Shqipëri, në kapacitetet e institucioneve të dërmuara, megjithatë, në mënyrë të drejtpërdrejt adresohen çështjet, duke nisë edhe nga i pari i shtetit. Duke nisë nga mesazhi i ambasadorit më të fuqishëm atje, në kuptimin e paralajmërimit, se shifni veten ku keni mbri, ku keni qenë para 20 vitesh dhe ku jeni sot, për të mos shkuar deri aty, jo për nihilizëm, se ku pushojnë shqiptarët sot aktualisht, në cilët plazhe pushojnë, deri para 10 vitesh nuk kam pas përmbijetes. Sot pushojnë në vendet më elitare, më të shtrenjta të botës, gjithandej, në gjitha strukturat. Pra ndaj mendoj se këtu të këne në këtë aspekt do tjetë vërtet një radikalizim i skajshëm politik në sistemin e mbijetimit politik. Në anën tjetër të pritshmërive çka mund të ndodhe dhe pajtohem me parafolsit se problemi më i madhë do jetë pas zgjedhjeve, post festum, edhe sikur opozita të jetë alternativa, me këto koncepte që sot po paraqitet, qoftë në planin rregullimit çështjeve ndërtnike, qoftë në planin e proceseve ndërkombëtare apo integruese, por të mos thënë edhe atë ekonomike, unë mbaj të drejtën të mbetem skeptik në besueshmërinë se ata do mund të përmbushin këto aspekte për shkak të një qasje më shumë do të kisha thënë përsëri populiste në vlerësim situatave ekzistuese. Ata nuk janë në gjendje të identifikojnë në çfarë apo të diagnostifikojnë në çfarë situatë është vendi, në gjitha aspektet. Nuk mund të diagnostifikojnë sakt se çka ndodh me shtyllat bazike të shoqërisë. Ka mbrit deri aty sa që shkelen ligjet çdo ditë, bile keqpërdoren mjetet çdo ditë. Shifni afera e fundit e rialokimit të mjeteve të fondit pensionar. Mënyra e keqpërdorimit të yre. 4 institucione shtet pagohen me para publike për mbajt llogari për këtë. Është qeveria, Ministria Punës dhe Politikës Sociale, është Agjencioni Maqedonisë për mbikëqyrje, jashtë quajtur MAPAS, dhe është Fondi Pensional Invalidor. 4 institucione të cilët janë kosto jashtëzakonisht e madhe e shoqërisë për ta rregulluar këtë sistem. Nuk janë gjendje pra të merren vesh se kush i ka keqpërdor 15 milionë euro të pronë të siguruesve caktuar privat. Flasim për fështyllën private. Deri këtu ka mbrit rënimi institucioneve dhe mund ta merrni me mend tani se si luhet ping-pong duke hudhur topin nga një skaj në skajin tjetër për të fajsuar të gjithë që janë brenda një ambrele institucionale qeveri. Pra, në këto situata dhe këto rrethana, unë mbetem skeptik se, apo më mirë thënë, edhe pesimist, sepse në situata tila zakonisht më shumë ka gjas të konfirmohet pesimizmi se sa optimizmi racional. Faleminderit. Profesor? Është pyetja e njëjtë? Okej. Kjo vazhdimësi e pastrimit ose dekriminalizimit të shoqërisë në Ballkan përgjithsisht, duke filluar me
atë çfarë quhet kriminalitet ose krimi organizuar shtetëror dhe institucional, jo krimi i rrugëve apo krimi mafioz e kështu me radhë. Ju kujtoj vetëm një situatë i cila të cilës Maqedonia nuk i shpëton dot dhe mendoj që pas 26 prillit këtu do të jetë fillimi i asaj çfarë ndodhi paraprakisht para se Kroacia të bëhet antare kuçi plot i Bashkimit Evropian. Ju kujtoj që ish kryeministri i atij shteti përfundoi në burg dhe me sa i diun vazhdon të jetë në burg. Nuk i shpëtojnë këtij procesi asë një lider Balkanas nëse është i përlyer në krim dhe atë e përsëris krim institucional. A mund të më thotë më dikush që në Maqedoni këto 10 vitet e fundit duke mos hynë analizën e këtyre përgjimeve dhe mos flasin për autoktoninë e tyre. Po gjysma e qeverisë vëmëros, më shumë se gjysma, duhet të përfundoj në burg. Vetëm të dëshmohet ajo që farë ato flasin aty. Që do të thotë, mund të iki Maqedonia kësaj që para se të bëhet ose të marrë ftesë për antarësim, nuk mundet. Këtë nuk kësaj mund të ikë as Tirana zyrtare, nuk mund të ikë as Gjukanovici, as Mali i Zi. Serbia veç ka filluar. Shifni shembullin e mirë, përfundoi në burg, unë e quaj shembull shumë të mirë. Jo se e kam bërë serbët këtu sepse ato janë tani janë europizuar, jo, po të njëjti Serbian atë. Por janë detyruar të europeizohen dhe të sillen me standarde konform vlerave europiane. Fillimin e negociata me këtë. Pik të lutem, po kjo do të vijë me kur arrestun fillon negociata. Shifti gjërat nuk duhet të jesh shumë i mençur, të jesh shumë analist politik apo çfarë do të thiejë që ti kuptosh gjërat. Kjo me krimin e gjykatës prokurorisë speciale këtu, që po thuaj se mund të ruaj edhe rolin e një gjykatës speciale, sepse ato do të vendosin pas tasit të proceduohen në mënyrë zyrtare proceset gjysore këtu, pra sindromi të aqua i Sanaderit, dal nga dal, do të përfundoj në Maqedoni. Dhe 2006 të fillon, me sa e di unë mandatin prokurorisë speciale ka 4 vjetë, dhe të gjithë mbreda 4 viteve, praktikisht Maqedonia do të pastrohet nga lumi i kriminalitetit institucional. Sepse kriminalitetin tjetër është çështje tjetër ajo. Dhe kjo është ajo çfarë Maqedoninë do ta bëj shtet në relacionet ndërkombëtare dhe me fqinjt. Dhe nuk mundet më shqiptarët për këto 10 vite ashtu siç e ka trajtuar VMRO-ja, ti trajtoj si njerëz të cilët nuk janë fare të rëndësishëm për këtë shtet, që në fakt e ruajnë këtë shtet. Sepse ky shtet pa shqiptarët ka probleme edhe identitare të vetat, e lere më probleme të natyrave konjunkturale ta quaj në relacionet ballkanase. Pra 2016-ta dhe 4 vitet më radh janë ndërtimi i ri, do ta quaj në thojza i fizionomisë së re të Republikës së Maqedonisë. Dhe ta mbyll këtë ide. Në qeveri dhe qeverisjen e këtij shteti, për mendimin tim, qofsha i gabuar, po kjo është bindja ime në bazë të shumë argumenteve që i kam sajuar, i kam analizuar për këtë çështje. Do të qeverisin ata të cilët në rend të parë, qoftë në mënyrë kabinetike, qoftë në mënyrë të drejtë për drejtë, qoftë të detyruar, do të pranojnë ndryshimin e emrit këtij shteti, që është themeli i ndërtimit të një fizionomie të re këtij shteti në relacion me Bashkimin Evropian. Dhe ata do të jenë me Bashkimin Evropian pavarësisht rezultateve që mund të kenë në zgjedhjet e 26 prillit. Pse them këtë pavarësisht? Mund të ndodhë që VMRO-ja të fitojë zgjedhjet. Supozojmë tani, sepse nuk mund të jemi të sigurt, sepse kur ka zgjedhje kërkues mund të jetë i sigurt për asgjë. Kjo është natyra e zgjedhjeve dhe gjithmonë e krimit të opinioneve. I fiton VMRO-ja. Realisht VMRO-ja mund të izolohet nëse vazhdon me avazin e hasmërisë me të gjithë rreth vetes dhe me njerëzit që i kanë brenda, e veçanërisht me frymën anti-europiane dhe anti-amerikane që e promovon në mënyrë strukturore. Kjo nuk është më punë individuale dhe dëshirave të njerëzve ose opinionistëve të pavarur të VMRO-s. Kjo është insistim anti-europian dhe amerikan i cili kultivohet, ndërtohet përmes institucioneve të sistemit të këtij shteti. Edhe po të fitojnë këto zgjedhjet, jam i sigurt që këta do të mbeten në opozitë. Dhe pozitën asë për qeverisin e këtisht do të amarin Macedona si që do të kënë ndoshtë edhe më pak deputet, por të bashkuar me shqiptarët. Që unë nuk besoj që kërkush nuk ka dilem që shqiptarët janë pro Europës, sepse në fundit të thashtë edhe në fillim të emisionit. Qëfar kemi parë ne me alianca të lindjes, post mereve, shfarosjeve, asë gjë tjetër. Që që vendin, do mos do shmërish, nuk kemi alternativ që dhe post të kemi me Europian, si geografi, por konceptualisht jemi shumë më tepër Amerikanëve për ta zgjidhur këtë nyje që po zgjat 25 vjet dhe kanë përshtypjen deri më qytetarin e thjeshtë që kanë lodhur.
por nuk ka njeri që nuk është i palodhur në këtë shtet me këtë politikë primitive, ballkanase, patriarkale, politikë të fiseve, që veçanërisht promovohet në këto vitet e fundit. Dhe këtë e bën një parti e cila fiton 500 apo 550.000 votues. Do më thënë, duhet filloj edhe një ndërgjecimi vetë Macedonasve, sepse popujt ka nevoja dhe për qeverisje dhe për menaxhim. Jo gjithmonë populli është i menqër. Andaj në këtë kuptim e shoh që 2016 do të çtur, do të japë një fizionomi të re Republikës Maqedonisë. Prekët pak edhe atë për cilën do të flasim në vazhdim, por Arbeni para prakisht kërkoj një replikë. Prekët 2-3 çështje, ndëgjova me knaci, profesora, sidomos të optimizmi tyne për fillimin e luftës ndaj krimit dhe korrupsionit. Mirë po para prakisht desha me zotin Ismaili, ndoshta ne kemi edhe perceptime të gabuara kur bëjmë analizë, flas edhe ne gazetarë, mirë po edhe bota akademike. Ishte interesante përmendin në fillim një hulumtim të Gallupit që ishte rajonale, që edhe mund të besojmë. 51% e qytetarëve të Maqedonisë dolën që janë të kënaqur në farë forme. Do të thonë 51% e qytetarëve, vetëm 11-12% kanë dalë, do të thotë që nuk janë të kënaqur nga gjendja e tjerë. Dhe këtu mendoj unë është kriju një sistem i tillë i fuqishëm nga aparatura shtetërore, aparatura partijake, që një farë forme struktura aktuale politike, para së gjithash tek Maqedon, ka një përkraje të fort tek elektorati. Shihen sondazhet, shihet kjo që e përmend edhe Gallupit, dhe themun më dhash zotit ndodh ajo që e përmendet pak a shumë ju, që një qeveri e pakicës Maqedone me shqiptarët nuk besoj që mund të ketë stabilitet. Dhe nuk besoj që ajo qeveri sa do të mundet atë çështjen që e preket më shumë ti në këtë debat, për shembull çështjen e emrit, që është një nga problemet kryesore, ta avancoj ose ta zgjell. Ndërsa te çështja e krimit edhe korrupsionit, shpresat janë tek kjo Katica Janeva, do të tek kjo prokuroria speciale, dhe tash a ka krim, a korrupsion, nuk ka nevojë të diskutojmë, se e dim. Mirë po, edhe tek kjo çështja rajonale, prof, mu më duket që, ose te shpresa e ndërkombëtarve, më duket që rajoni jonë po funksionon në raport me ndërkombëtarët, ose ndërkombëtarët ndaj rajonit, si kur Amerika Latine e viteve 70-80. Do thotë për shkak të një qetësie, ndoshta edhe tolerohen dhe lejohen elitat politike të korruptume. Tash, baba, nëse tolerohet, ne e dim që baba i korupcionit të rrush në rajon është Gjukanoviqi, që përmendet. Tash, së fundi në një hulumtim u përmendet edhe Zoti Gruevski, do më dhënë kryeministri i Maqedonisë. Edhe në Serbi, aja aksioni që ishit, e kam përcjell për shkak të natyrës së punës, ishin kryesisht, ish funksionar të mirë që është bë, po ishin funksionar të partive të kalume, do të të partisë, do të e një, për cilin edhe Zoti Gruevski një farforme e ka bot njëjtën këtu në Maqedoni. Do të si Vučići në Beograd, që e boni këtë aksion, njëjtën gjatë tash e 6-7 vite, a i në ka furnizu me spektakle nga 20, nga 30, nga 20, po kryesisht funksionar të strukturave caktume politike. Dhe lufta e korupcionit dhe krimit, nëse fillon, dhe nëse duhet bëhet të mund, duhet fillon nga 90 e këtej. Nuk mund të fillon vetëm, okej, prokuroria speciale, do të krymë që e ka misionin, mi po duhet shijet puna që të ketë një qetsi ose një stabilitet, duhet fillon nga 90 e mëtje. Qështje që për cilët besoj këtë shqiptarë ka një konsenzus dhe janë më të interesum, thjesht për shkak privatizimeve të mëllam ndodhe në vitin 90. Shqiptarët jenë, ose neve si shqiptarët, duhet të intereson ajo periud mësë shumë të se gjitha periudat tjera. Shkurt e Shqipë, neve në atë kohë në e marë dikun 20 miliard markë ata saj kohë që mbrenda një natë me një litë u anë dhënë etnikumi tjetër, ku janë kryu diferencat cilët pasojat i kemi edhe ne, së dhe asaj dite. Profesor, kërkohet fjallë? Të plotësoj nëse mundet. Mund tjetë e vërtet kjo, edhe ka ndodhur, jo shumë largë. Për shembull, serbët u detyruan të ndërrojnë kushtetutën për të sjellur kryetarin e shtetit, shkaku i dëshpërimit të madh të qytetarëve serb në zgjedhje, dhe këto në Ballkan ndodhin, domethënë, dhe është e mundur kjo. Ke shumë të drejtë. Një popull i cili gjithkohon merret me furnizim i shpëlarjes truri me seriale turke, shifni, veç bëni një analizë. Shifni, ajo është praktikisht është një pornografi mentale e cila u servohet qytetarëve Maqedonas. Dhe kjo bëhet me vite të tëra. Dhe kjo nuk është e rastësishme. Kjo është një plan program i një qeverie, një partije totalitare e cila përpiqet të bëjë zap qytetarët e vetë. Edhe ka sukses, ka.
pikrisht kjo që thua. Një ndërhyrje. Jo. Bindo profesor që agjencitë specializuar ndërkombëtare të PR-it këshillojnë Vučićin, këshillojnë Gruevskin, këshillojnë Edi Ramën, edhe Djukanovićin. Bin, do në pikrisht për tartë e kjo që po e lebrë. Qështja këshqiptarve është që të thonë mendimin e tyre për zbatimin e atyre mendimeve e marrin për sëri politikanët. Jo, krimin e opinione që kanë këtë përkraje ka që fuqishme. Doja të dalë të këtë një qështje që mendoj që mund tjetë si solucion në fund. E do tjetë shumë i pakëndë shumë, do shtë edhe për vetë qytetarët e serialive turke të quaj këto, që ju shpëlanë vëmëroja vitet e tëra trurit. Nuk përjashton të edhe shqiptarët, po shumë të e për ndodhë kjo tek Macedonas. Do t'je shumë optimist, edhe këtë e di edhe vetë Zoti Gruevski, që ai asë në ëndër nuk mund të shohë 61 deputet të marë. Flasin tani për konceptet konstitucionaliste, nuk flasin për konceptet politike, për struktura politike, zgjedhore, kështu mëra. Konstitucionaliste. Ai duhet që të marë qeverisja dhe të qeverisë në mënyrë të panvarur dhe të vazhdoj me politikën miope, qore të ti, në hasmëri me Europën dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të shesë këtu nacionalizëm, etnonacionalizëm dhe të na pamfletoj neve këtu me antikvitetin e lasht antik të Macedonasve të tushëm, unë nuk e besoj. 61 deputet marrë me këtë, nuk e besoj, është e pa mund. Sepse po të ndodhë të kështu dhe po të ndodhë të kështu, nuk mund të bëj këtë pa shqiptarët. Dhe tani parashtore të pyetja, me gjithë këtë pro-europianizm dhe pro-amerikanizm që e kanë të dy subjektet më të mëdha shqiptarë në Macedoni, BDI-n dhe Partinë Demokratike Shqiptare. Dhe ajë të fitoj zgjedhjet dhe të hynë në një të krimin e një qeverie, përsëri me frymë anti-europiane dhe anti-amerikane, dhe këta të hynë në qeveri, po më falë, atëherë ne praktikisht nuk dim çfarë bëjmë. Dhe mendoni ju që Zotin Ahmeti, Zotin Thaçin, do t'i lejë dikush që të hynë qeveri me Gruevskin dhe të promovoj vlera anti-europiane në emër të Republikës së Maqedonisë. Shihni këto gjëra, duhet me thonë, unë mendoj që duhet me thonë trotë, se kjo s'ka mundësi. Nuk kalon. Nuk kalon për arsye sepse ti je në fund të një procesi, që atë që përmeni personi, që Europa nuk duron më, duhet me zgjidhë këtë problem. Edhe këtë durim, edhe kjo tolerancë që ka ardhë për këto 10 vitet e fundi për përmërot dhe përmënen, ka ardhë si një fjetje Europës, e cila dorën zemër ka plot problemet veta, këtë e dim shumë mirë, personi mirim e dinë më mirë si funksionon mekanizmi gigantesk i birokratisë europiane. Amerikanët janë më ekspeditivë dhe dinë zgjidhin problemet më lehtë. Macedonia kërkon një zgjidhje problemi që nuk është vetëm një, janë shumë. Dhe këto të zgjidhen në një paket bazë zgjedhjeve të 26, që unë nuk besoj, nuk dua të besoj që ato nuk do të mbahet. Dhe do të vinë në pozicion që pavarësisht çfarë do zgjedhin Macedonas, nëse duan të jenë pjesë e Europës, do respektojnë vullnetin edhe të europianëve. Pavarësisht konjunkturalist, në kuptimin konjunkturalist, se si do të bëhet, që do të bëhet qeveria. Sepse nuk ka rrugë tjetër, në qofë se ka ndi rrugë tjetër, urdoni, ta diskutojmë. Nuk shofë ardhëmëri tjetër për këtë shtetë që të vazhdojmë këtë politikë që e ka promovuar VMRO dhe PMNE. Unë mendoj që kësaj politika i ka ardhë fundi. Profesor Vegjeti? Po, ne në fakt të mbështetemi pak më të e për se sa që realisht e merë përsi për bashkësia ndërkombëtare këtë proces të aqoj që ashtu si jemi marrë vesh. Më thënë, sa herë që agenda tona i obstrojmë, i neglizhojmë, i lëmë pasdore dhe vënohemi, i referohemi bashkësisë ndërkombëtare dhe këtu në këtë rast dihet Brukselit që të vi me përfaqësuesin e vetë për katës të bëjë zgjidhjen për katëse dhe ndoshta me shumë vonesë se dhe do arrijen ato teknikisht. Por ata nuk i krijnë punën asë në ditën e zgjedhjeve, asë ju do të krijnë punën edhe pas zgjedhjeve. Hipotetikisht, mendoj, në rrasë se ndodhë që vullneti i votuesve aktualisht të pasqirohet edhe në ditën e zgjedhjeve, do dela e që të del që të ketë një vazhdimësi e qeverisjes dëritanishme. Në ato situata, mendoj se mund të ndodhë dhe nuk duhet të në befasoj çdo gjë të pranoj ajo qeverisje, të gjitha kërkesat dhe kushtet evropiane të Brukselit, duke filluar nga ndrimi i emrit, deri te forma tjera të gjitha proceseve, përveç përgjegjësisë penale për krimin e organizuar që e kanë bërë. Dhe nuk dua të parashikoj një gjë të tillë, por nuk dua të na habit se një gjë e tillë mund të ndodhë. Dhe në ato situata të krijohet një konstelacion në qeverisje gjerë përsëri, ku të përfshihen 3-4 subjekte relevante për një agjend të caktuar tematike, duke nisë nga ndrimi i emrit,
duke nisë nga disa çështje caktuara që i kemi strategjike, nuk i besoj se ndoshta edhe varianta mund të shkojë e rishikimit preambulës kushtetutës, por me siguri duhet të jetë një përgjigje çfarë Maqedonie duam ne më tej. Në kuptim çfarë Maqedonie si shtet, në kuptimin konstitutual të fjalës. Pra, në këtë konstelacion, edhe Bashkësia Ndërkombëtare mund të bëj një kompromis të caktuar, që të blej një periudhë caktuar shtes, një vit, dy vite, për të bë përmbushjen e këtyre agendave në mënyrë të përbashkët, për të mos prekur situatat e caktuara. Prof se kjo mund të funksionoj, është edhe aktualisht në një farë mënyre funksionimi hibrid i kësaj qeverisje teknike që ne e kemi. Dhe shifni si po funksionon. Që nuk funksionon. Në atë kuptim. E vetëmja mundësi, ne duhet nismi nga përvoja 20 vjeçare që kemi, e vetëmja mundësi për të mbyllë 2-3 temat kryesore në Maqedoni, që janë emni, që është ndër etnike, edhe lufta për krim dhe korupcion, është ajo që e përmendi Zoti Begjeri, do thotë një koalicion tematik, i cili mbrenda 2 viteve do t'i mbyllë të këto tema. Për mu është e pa mundëm, dhe është optimizëm i teprum që dikur shpreson që do t'vje qeveri tjetër LSDM-ja dhe do t'a zgjedhë qështjën e emrit. Pa vëmëron, është e pa mundun. Dhe realisht, këtë botën qështjët e rëndësishme kombëtare, kryesisht partijët e djathta i zgjedhin. Kryesisht, dhe më dhënë është dhe si teori politike, për mos futemi aty. Dhe pa një kompromis me së ty në dy subjekte kryesore, Maqedona se është e pa mundun të zgjedhët edhe qështja emrit, po besa edhe disa çështje ose disa kërkesa që kanë shqiptarët para gjithasë çështjen e gjuhës dhe disa çështje tjera. Asnjëra nuk është ngjendje tjetër këto dy kompromise. Ne e shohim për shembull Lidhjen Socialdemokrate, o tash ka nevojë për shqiptarët o jo. Mirpo si një fjalë gojës nuk e thot për një kërkesë ndaj shqiptarëve. Domethënë nuk ka të paktën publikisht një ofertë sa më të vogël që ka, se VMRO-n e pam 8 vite. E dim, kemi bo debate, mirë për dhe pjesa tjetër ku kishte shpres një pjesë e shqiptarve, shihet se në këtë çështje kalkulon. Tash, a kalkulon me votues, apo me ndonë ashtu kjo çështje për të debatu? Urdhëroni, profesor. Shkurtimisht, jam plotësisht dakord me Arben. Për LSDM-n? Jo, me konceptin që e artikuloj për mes LSDM-s. Kur janë në pyetje shqiptarët, në këto 25 vitet e fundit, kanë ndryshuar ngjyrat herë të majtët, të katërt, herë të kuqët dhe të verdhët, të djathët. Por kur janë në pyetje shqiptarët, ato janë si dy vlezër siames. Dallimi është që LSDM-ja prakticizmin anti-shqiptar institucional e ka më të sofistikuar, e ka më urban. Këta të VMRO se kanë më rural. Por urrejtja nda shqiptarëve është si një rasit e tjetër. Në kuptimin e tolerancës dhe bashkjetesës si të barabartë. Edhe të parët i duan shqiptarët të nënshtruar edhe të dytët. Dallojnë vetë për nga metodologjia. Tu nuk kasim dallim. Problemi i tyre është ata të zgjidhin problemin mes vetë. Sepse këto ditët vetë e fundit, po thuaj se BDJ ka lishuar komplet. Kam bërë qëfar kanë dashur ato me çështjet e tyre të mbrendshme. Po kjo neve si shqiptarë ka marrë 10 vite, apo? Jo, rastisht edhe kam thënë që shqiptarët këto 10 vite mund të llogarisin 10 vite të humbura të tyre në nivelin etnik dhe në nivelin shtetëformues ta quajmë, shtetëformues në nivelin politik, jo juridik, në Maqedoni. Por kur janë në pyetje këto relacione, VMRO-s dhe më dallimi për ato të shqiptarë, s'ka dallim. Ata duan të na kenë shërbetorë të tyre, të ju ndihmojnë në projektet të tyre për shumë gjëra, por kur vjen puna e barazisë, veçanërisht asaj konstitucionale, të shifni marrëveshjen e Ohrit. Ç'po është dallimi tek VMRO-ja dhe LSDM-ja në fragmatizmin e saj. S'ka dallim. Unë nuk shoh asnjë dallim, nëse ka ma thuaj. Të ndërlidhem me çështjet që po diskutohet, unë mendoj se ky problem ka një emër të përbashkët, e ky është mentaliteti i pandryshuar i maqedonëve në këtë qytet tash 70 vite. Dhe derisa nuk ndryshon perceptimi i Maqedonit ordiner se shqiptarët nuk janë të ardhur, se shqiptarët nuk janë qiragji, se nuk janë maqedonët ata që duhet të japin dhe sa të japin drejta, ne mund t'i marrim edhe zgjedhjet e 24 prillit, edhe vitit 2017, edhe 2020, po nuk do të ndryshojmë gjë vetëm me cikle zgjedhore. Me këtë do ta konkretizojmë me shembullin shumë thjesht. Tash e 10 vite, VMRO-ja i fiton zgjedhjet me agjendën
nacionaliste, macedone, të macedonizmit, të antikuitetit, të shqiptarëve të përulur, të nënçmuar, të degraduar, dhe gjithmonë do t'i fitoj nëse vazhdon me këtë agjendë. LSDM-ja i humbi 2006-ën zgjedhje, edhe pse fitoi statusin e kandidatit me 16 dhjetor 2005-s në BE dhe ishte ndër shtetet më të avancuara, merrej si shembull, mirë po i humbi zgjedhjet sepse perceptohej nga elektorati maqedon se ishte në thojza pak më i butë ndaj kërkesave shqiptarëve. Dhe prandaj unë nuk shoh ndonjë ndryshim thelbësor. Dy partitë do të vazhdojnë edhe më tutje. Shikoni që ka ndodhi vetëm muajve të fundit. Për preambulën, qëndrimet e njëjta, LSDM-ja VMRO-ja. Për çështjen e Kumanovës, apo gjarët e Kumanovës, VMRO-ja i vlerësoj si terroriste, kryetari LSDM-s në Ljubljanë, bile shkoj edhe më larg, terrorizëm i importuar nga Siria, se këta pas kanë qenë luftarë Sirisë, kështu me radhë. Këto janë agendat e tyre dhe ne nuk mund të ndikojmë. Çka mund të bëjmë ne si shqiptarë, është që një herë për gjithmonë, ndoshta është shumë absurd të them këto zgjedhje, po në zgjedhjet e ardhshme të arrijmë një marrëveshje për një vit kuqe, në të cilën nuk do të shkojmë pa kushte në qeveri. Do të thonë, a mund të merremi vesh, mendoj si ne jo, se ne si jemi parti, po partitë politike shqiptare, ta bëjnë një marrëveshje, një memorandum, një protokoll, quheni si doni. Këto janë 3-4 kushte, në të cilat asnjë parti nuk do të hynë në qeveri. Vetëm atër do të na marrin Maqedonë seriozisht. Kështu, kur tur e vrap njeni pret të dera për ty menjerë në qeveri nëse këj tjetër nuk pranon, ne do të kemi përsëritjen e zgjedhjeve prej 2006 e këndej. Unë dhe ishta, më herët, ishte debati lidhur me atë se bashkësia ndërkombëtare që ka bënë. Unë mendoj se edhe në Përzhino, filloj të aplikohet sistemi i Shkopit dhe Karotës nga BE-ja, sepse ju po e shifni, po stimulohet një dialog, po stimulohet një fazë e re cilë do të qonte të demokratizimi, por shdoherë, si shpatë e demokleu, të rinë kërcnimi se mund të arrestohen të përgjuarit nga bombat. Dhe nuk ingutet bashkësisë ndërkombëtare, nuk ka nevoj tash, nuk ka nevoj një janar, asë në prill. Në momentin kur do të vjen deri te formimi qeverisë, për të akuzuar, sidomos për çështjen e emrit, do të nxjerr karoten, për kacirë të nxjerr letrën e fundit. Nuk them se ajo do të ndodhë tash, po e ka një adut i cili do të përdoret në kohën e dur. Arben, shkur gjithmonë të vjem fjala para reklamave. Ndoshta, ajtë po flasë për qeverin e ardhshëm ose faktori shqiptar që do tjetë në politikë, po ndoshta edhe ne, opinion bërësit, para gjithasht ju profesor të ne, gazetar, ndoshta duhet të mendu që për një periudhë caktuar, ndoshta edhe ta lëjmë anash ankesën tonë non-stop, se po na diskriminojnë, VMRO ka këtë qëndrim, SDS ka këtë qëndrim, dhe ndoshta mos duhet të futemi në një analizë pak më të fail, dhe të jemi më sinqert, më të real. Okej, me ato drejta që kemi, fillojmë bëjmë një analizë me sistemin arsimor, me sistemin e shëndjetësis, me pushtetin lokal, me ne mediat, me profesorët universitar, ku jemi, sa jemi konkurus, dhe sa kemi pengesa, sa kemi pengesa për të arritë ndoshta aty ku duhet. Ne edhim për shembull se cilësia arsimit edhe në rajon nuk është aty ku duhet, mirë po me këto që i kemi, ku jemi. Dhe për kënë fillu të krijoj një bindje, për cilën në jëmë gjendje debatoj, se dështimet tona, si në shoqëri, kemi fillu non-stop të justifikojmë, po na diskriminojnë VMRO-ja, po na diskriminojnë LSDM-ja, e tjere, e tjere. Në këtë qështje dhe ishta pak... Ti këthemi kësaj qështë? Oke, mund një fjallive? Urdoni, profesor. Qëndronë kjo. Kjo është ajo psikologjie kalimerës quët. Gjithmon fajet për dështimet e mija i kaj tjetëri. Ne ka të drejtë, Albeni, ne nuk jemi si kom të gatshëm të marim përgjithësit për dështimet tona. Edhe në një sferë të kësaj, kur flasim për aftësit tona individuali, grupore, partijake, ne duhet të jemi shumë vetë kritik edhe të analizojmë dështimet tona dhe të mësojmë nga gabimet tona. Sepse ne jemi të dështuar në dy nivele. Nuk mund të marë faj dikush në institucion për sukseset apo mos sukseset e ti nëse institucionalisht në bastë të renditjes dhe ingerencave vertikali dhe horizontali kushtetues e ligjore që i ka.
Por nëse ti ato i ke si mundësi dhe nuk tregon rezultate, atëherë dështimi është yti personal si ministër, si kryeministër, dhe nësë kryeministër e kështu me radhë. Pra këtë që thotë Arbeni duhet me parë në dy kënde. Pengesat institucionale, kushtetuese dhe ligjore, dhe paaftësit apo aftësit individuale. Këtë garë në sferën e dytë, unë kam përshtypje që shqiptarët ende nuk kanë firruar të praktikojnë. Ne nuk kemi garë as intelektuale, as profesionale, as etike, as politike, më brenda shqiptarëve. Edhe po kjo është ndështë që tjetën, ndështë ato të diskutojmë, ndështë të mbarë në brendit e misionë. Atër qështje se emrit të zgjedhjeve të 24 prilit, shqiptarëve në Maqedoni gjatë vitit 2016, do t'i kthehemi pas një bloku të shkurt të reklamash. Kthehemi në studio, analizojmë, japim opinione për Maqedoninë e vitit 2016 në studio profesor Blerim Breka, gazetari Arben Ratkoceri, profesor Imer Ismaili dhe akademiko Abdulmenaf Begjeti. Zëri Begjeti, një pyetje për ju, kemi edhe 30 minuta dhe do të deshim të jemi sa më të shpejt, më të shkurt, ndoshta për të përfshirë sa më shumë çështje. 9 janar, zotri Ali Ahmeti niset në Athinë. A mund të zgjedh ai çështjen e emrit, kontestin me Greqinë, është një fushat kjo, apo? Mirë, tani, nëse ju referohemi premtimeve, përpjekjeve për të treguar, ne kemi pra edhe premtime të natyrave, do të ecim mbi ujë. Ndoshta mund të dëgjojmë në një premtim se nëse do të zgjedhim dhe rizgjedhim për sëri, do në tregojnë diçka të vërteta nga sistemi dialog, nga UFO-t, apo diçka të ngjajshme. Në thënë, mund të presim edhe kështu premtime nga elitat papërgjeqme, por kjo në fakt është pasoj e një procesi tjetër dhe fenomen në shëqërit e këne. Për të vazhduar ati edhe kumbet debati, në kuptim ku jemi ne si shëqëri dhe në veçanti si shqiptarë. Pra, për shumë gjëra, kjo mënirë e qeverisjes që politikologët, duke ju referuar Aristotelit, i thonë forma më e egre qeverisjes e demokracisë është demagogjia. Kjo mënirë demagogjike e qeverisjes me shoqëri, për të krijuar alibi se ne krejt këto po bëjmë përpjekje, po s'ka vullnet politik të pala tjetër, dhe anën tjetër, bloku po ashtu tjetër, thotë ne krejt këto do t'i bënim, po i kemi ca shqiptarë që na prishin rendin në shtetë, pra ndi kërkojnë gjithmonë pavarësit plot, kërkon të 61 një herë, më ndi kërkon të 63, dhe janë gjërat të cilët mbahen gjallë në të dy kampet politike për të kriju alibi për të vazhdu me demagogjin e tyre dhe retorikën e tyre në demokraci. Pra, shoqërit tona janë në një gjendje që nuk kanë arritu të prodhojnë për këto 25 vite elitat të reja politike, të cilët do të sfidohen me rrethana dhe kushtet e reja. Një çerek shekulli është periudhë shumë e gjatë për të mbetur nën qeverisjet e njëjta dhe mentalitetin e njëjtë demokratik. Në këtë funksion, unë nuk mendoj se mund të presim ndryshime cilësore edhe në 2016, për shkak të problemeve të akumuluara në mënyrë sistematike për gjithë këtë periudhë, dhe se do duhet një periudhë e caktuar për me gjithë zgjidhja adekvate. Të gjitha paradigmat, pra përsëri vim në ambientin balkanik të zgjidhjes për kace, të gjitha paradigmat e modeleve të ashtu quajtura politike, këtu tek ne, që nuk do të mbështeten mbi bazën e një invencioni të ri politik, e një qasje politike individualiste, që njerëzit të kërkojnë aftësin individuale, meritore, për të marrë të drejtën të organizojnë dhe të udhëheqin të tjetrit. Pra, ju keni njerëz të dështuar tërsisht individualisht, të cilët kanë marrë legitimitetin dhe udhëheqin një grup. Menaxhojnë një grup, një shoqëri, një strukturë të gjerë. Në të dy krahët, në të dy bloqet, dhe në këtë kontekst vetëm për të vazhduar, shumë e vërtet se kanë emërues të përbashkët të dy krahët e blokut Maqedonas, por ka një dallim ama. Mënyrën që e bëjnë të majtët, atë që u tha, mënyrë sofistikuar, pra, lënë në një farë mënyrë që spaku të mos të të prek të dyniteti bazik, për dallim për të tjerëve të cilët në mënyrë
ekstreme na kanë nënshmuar dignitetin bazik, thikom, na kanë nënshmuar bile edhe inteligencën tonë, dhe normal kështu e kanë gjetë partnerin për të vazhduar të shkoj të vizitoj Athinën, të vizitoj Departamentin e Shtetit Amerikan, sepse ai nuk ka shkuar në atë kohë pa një koordinim para prak. Dhe normal, varësisht nga agjenda ditore, sot, kur vëmëros nuk i duhet, e thot, ka shkuar ai ndoshta të bëjë shëti partijake atje. Por t'jeni të sigurt se ata kanë qenë të shoqëruar nga ambasadorët, të cilët pa më parasysh se mund të kenë qenë edhe shqiptarë. Zoti Reka e din atë fare mirë, si funksionon diplomacia, por ama, kur një vizit e tillë vjen dhe përcillet nga diplomacia institucionale, ambasadori që ndron në ato me takime, me automatizëm ka edhe një raportim, ka edhe një notës, ka edhe ca konkluza që i vinë ministrisë jashme dhe e bët më pjesë institucionale e qasjes. Por mendoj se të gjitha këto avantura që i kanë bërë dhe lojrat ditore politike, i kanë bërë me marveshje reciproke, ashtu si që bënë shumë erë, me ta ashtu quajtur prezident konsensual, por edhe ma aspekte tjera, do zgjidhim çështjen e emrit në këtë mandat, në atë mandat, këtë janë këto punë e marveshjeve reciproke. Sepse ata kanë një harmoni jashtëzakonisht të mirë brenda qeverisjes. Dhe kjo u dëshmu edhe nga mënyra e përgjimeve. U pa se 2-3 shtylla koordinuese të dy krave funksionojnë në mënyrë perfekte. Bile deri në një dëgjushmëri apo përkushtim individual, më tepër se sa ne mund të gjikonim se mund të funksionon. Ne kemi qenë kritik jashtë, si outsider. Por jo deri në atë mas, sa ato vetë mbrenda janë kritik. Kur i dëgjojmë tani konstatimet e tyre, se jam ma shka se shkau, sa i tjetëri jam ma besnik se sa, apo do t'jem besnik dërin vdekje, sa i tjetëri që thot nuk kemi buk për të ngrën dhe ham qokolatë, pra të gjitha këto, ku të merë një të kryoni mozaiku, do shifni se qeverisja është në i farmonire shumë harmonike mbrenda. Por pasqirohet jashtë se gjoja është konfliktuale, se gjoja kemi mos përputhje, se ja që e kemi këtë Maqedoni kështu të përzirë, por në aspekt tjetër ajo ka funksionuar në mënyrë krejtësisht harmonike me interesa personale, sepse emruesi përbashkët është të qeverisim me vendin në funksion të krimit të pozitës tonë materiale, financiare në këto vend. Anita, me qenë se edhe ti kërkove që t'jemi më të koncentruar, unë me tri fjalë do e përmbledhja ndërshta shkakun pse jemi këtu ku jemi, se që është pjesa e dytë e debatit shkoj nga ajo se ku jemi edhe ku do t'jemi në Maqedoni, sidomos pjesën shqiptare. Unë mendoj se janë tri faktore apo tri shpjegime pse shqiptarët janë këtu ku janë në Maqedoni. Fillova në pjesën e parë me mentalitetin Maqedon, Maqedonia është e Maqedonve, për shqiptarët vendosim ne sa drejta do të kenë, nuk do të përsëri se do të duhet zgjat. Faktori dytë është institucionalizimi këti mentaliteti në sistem dhe kriimi i shtetit monoetnik në një shoqëri multietnike. Pra, nuk dija ka ndoj rast tjetër në rajon dhe në Evropë që mbi 60% të popullsisë nuk janë Maqedon, po janë jo Maqedonas, dhe shteti është monoetnik i Maqedonëve. Dhe treta, apo faktori tretë është paaftësia, apo mos them, pa gatishmëria e faktorit shqiptar për të ndryshuar këto dy të para. Për paaftësinë, unë e thash në mënyrën më të butë me atë sistemin e pritjes para derës, dhe më thonë dhe nuk du të vazhdoj. Derisa këto tri faktor nuk ndryshon, unë nuk shof ardhmërit këti shteti. Ne mund të improvizojmë me demokratura, po jo me demokraci. Ne mund të improvizojmë me 25 vite, kinëse po kryojmë një sistem që e donë Evropën, që është për integrime euroatlantike, po gjatë natës vepron kundër integrimeve euroatlantike. Dhe nuk mund të jemi ne shtetë që i përkrav lerat e përbashkëta evropiane, si që pretendojnë qeverit dhe elitat gjitha, edhe vëmëro, edhe maherët nësë të mëja, nëse në pengon zyrtarizimi një gjuhë të popullsisë që e fletë minimum qereku i shtetit, kur në Evropë kime dhjeta prej Finlande, Zvicre, Belgjike, mos shkojnë Kanadë, ku ka gjuhë tjera zyrtare nga populli shumicë.
Prandaj, ne mund në formë të themi që jemi demokraci, po Maqedonia është një demokratur. Vetëm shkurt, oft ka problem. Shkurt me profesorat, po edhe me ju, me qenë se jeni të tretë fushës akademike. Edhe në këtë emision, edhe në shumë emisione, ne më shumë po konstatojmë, ku dikun pajtomi, ku zikun pajtomi. Mirë po, të i pas parasysh gjitha këto që i thamë. Dash profesor Begjeti ka dhe përvojën politike, profesor Reka ka përvojën diplomatike, unë gazetarisë, kolegë, ishë kolegë. Qëka është zgjidhja? Qëka është zgjidhja, do me dhonë, me këto konjuktura politike që i kemi, me këto që, se ta që kemi pranu në demokracinë, këta po i voton populli. E deshëm se deshëm në Zotin Ameti dhe Zotin Thaqin, shqiptart, ata po i votojnë. Dhe qëka është zgjidhja? Dhe ndoshta është mirë dhe pak debatin të abojmë cëla do të ishte një farë formë e zgjidhjes duke marrë... Arbe, ne nuk mund të ndryshojmë bindjen e elektorat. Ne t'i votojmë dhe pra do t'a kemi këtë Maqedoninë që e kemi. Ne s'mund t'a detyrojmë qytetarin... Ne po flasim se s'kemi pushtet, nësë jemi parti. Qytetari është i lirë, nëse popullë e mendon që këto parti që po na përfaqësojnë në matë mira, ne të vazhdojnë, ne s'mund t'ja ndalim a drejt. Kemi instrumente në gojës dhe shkrimit. Ne po mundohme, po klasë, po shkrujnë. Këto dy elemente të dalë... Unë besoj që këj debat do t'i ndihmoj dhe politikë bërzve, për të korrigjuar. Të koncepti strukturor. Nëse flasim për debat politikë dhe për të drejta politike, nuk mund të theme që shqiptarët nuk i kanë. Shqiptarët kanë të drejta politike, por nuk kanë barazi juridike. Po ju apë shembullin konkret që lidhet me konstatimin e profesor Blerimi. Ne flasim, gjithë kohën flasim për zgjedhjet, apo? Edhe rrallë kujt i kujtohet të shoh kushtetutën, se kush është fitues i këtyre zgjedhjeve në Republikën e Maqedonisë, apo në ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë. Partia e cila fiton më shumë deputet ka të drejtën e mandatarë. Pik. Qka juridikisht i bjenë, që shqiptarët bëjnë aheng privat. Ne bëjnë aheng privat, sepse vullnetin ton politik e bartë një vullnet tjetër politik etnik. Sepse neve na zgjedh dikush. Kjo është mirimi ynë juridik, Arben. Ndërkohë që ne jemi të bindur që ata... Ta në gana faktike, pa shqiptarët nuk mund bëtë. Asë qeveri... Europa, vetë një moment, Europa dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, bota bashkohore shekullit 20 nuk funksionon mbi vullnete politike, po mbi vullnete juridike dhe kushtetuese. Një ide. Pse po pranojnë shqiptarët me injurim me shtetë? Një sekund. Blokojë njërë qeverinë dhe... Të supozojmë, kjo ide... Kjo është një ide, për shemë, po. Vetë një moment. Në mungojnë edhe ide të... Koncepti që ne të jemi entra etnik të sinqet në vetën tonë. Dhe nga kjo politike të abartim në atë etnikë. Ska nevojnë e për në zgjedhjen Maqedonasë. Ti shtrim kushtimisht të ndore njëri tjetër, ti thomi në zgjedhjet e lira, transparente, të pranush për dy palë, a që fiton edhe një vote apo një deputet më shumë, merë mandatin qysh politikisht dhe funksionon dhe hynë qeverimi Maqedonasë. Të më falë, atër do t'i bjenë dërmen do njëherë, vëmëros apo lësë dhe mësë, ty të të fusë në dhomë, ndërkohën koridor të presë oponentin të në politikë, e kuptoni burat edhe u si devalvojt vota shqiptari, sepse konstitucionalisht ne jemi të diskriminuar. E përsërisë, Maqedonasit bëjnë zgjedhje, ne bëjmë ahengë privat në nivelin juridik të statusit që ne kemi. Dhe kur ndërkomtarët, ata që janë në dëshamisë dhe neshë, na trajtojnë si pakicë numerikisht e madhe, neve në mbetet hatër. Se juridikisht kështu trajtojnë. Kjo është një dimi imë. Sa i takon të drejtës që bërë pyetjen për fatësimit, pyetja ishtë më duket Zoti Ahmeti është në Athin. Unë e vlerësoj si një tentativë shumë dëshamisë. E të vlerësoj si një mesaj për të jashtët, për vendorët këtu, mund edhe të jetë i pranuar në mënyrët në dryshme. Që shqiptarët kanë një mundësi më shumë për të thënë një mendim, apo për të marrë një vendim më shumë. Kjo para botës në para qetë, ashtu si që edhe ata në shohi. Maqedoni shtetë të dy kombeve. Por ne mbrenda nuk trajtojmë i kështu. Ose vete nuk e trajtojmë në këtë mënyrë. Pra problemi yjnë për baltë të tjerëve si në shohi njash, buron nga
struktura jo e mbrenshme. Zoti Ahmeti ka pasur tentativa dhe më herët edhe në Bruxelles. Por rezultatet kanë qenë në kundërshtim të plot, bile me idhnim shumë të madh të partnerit koalicionit vendimorës në kuptimin se përzi është në punët tona. Kështu ka qenë interpretimi i zotit Gurecki kur zoti Ahmeti ka marrë iniciativa të kësaj. Për një arsye të vetme. Dhe një fjali dhe e mbyll këtë cikël. Nuk është për mendimin tim plotësisht e vërtetë që VMRO, DPMN dhe BD-ja kanë një harmoni kështu në dashuri mjalti. Dashuri mjalti s'ka qenë as LSDM-ja me PPD-n as njëherë. As PDSH-ja me VMRO-në Gjorgjevsk. Sepse punohet për interesa etnike. Kur janë në pyetje interesat etnike në Ballkan, ata gjithmonë mbisundojnë interesat politike. Dhe në këtë situatë, ata janë në qeveri sepse të dyja palët kanë mandat. Edhe VMRO-ja nga Maqedonasi dhe shqiptarët nga edhe shqiptarët e kanë për BDI-ja. Ku është problemi? Unë mendoj që shqiptarët e kanë atë konceptin ndoshta psikologjikisht, po reflektohet edhe në politikë, që ne të lidhemi për Maqedonasve, sepse sikur jemi të paaftë të bëjmë politikë vetë. Dhe kjo më duket është një ndër konceptet e gabuara tona. Bashkimi Demokratik për Integrim, me gjithë tolerancat të pakuptimta, tolerancat absurde që i ka bërë për balë partijet koalicionit dhe mërojt dhe pëmëre, në këto vitet e kaluar, ka dhe një mesaj të veprimit politik autokton. Nuk është lidhur, ka të reguar struktur të vetën të pambarun për balë Macedonasve. Nuk është lidhur as me të majtet, as me të djaftët. Dhe këtë që thot profesori nderuar, Adil Menafi, duket ashtu, sepse ato janë në një harmoni, edhe unë kur i dëgjoj ato përgjime, duket kështu. Po unë kam një mendim, që besoj që edhe profesori nderuar e nda, që ato të lëshuara për ne, si konsumator, si qytetar të zakonshëm, janë përpunuar në një kabinet dikund, që të japin pikrisht këtë efekt që e kanë dhënë. Që do me thënë, këta nuk e kanë halin e shqiptarëve, po kanë halin e tyre, sepse unë në kote fundit, duke parat që LSDM-si ka mbetur s'ka frymë të vazhdoj më tutje, ka pas edhe klasifikim të transferimit të përgjimeve që ato i kanë pasur. Ka pasur dhe vazhdoj të jemi bindur që ka pasur, veç një sekundë. 60.000 të dhënat që janë kapë. Ka klasifikim që ata të paraqesin, BDI-n të paraqesin në frymën ashtu si që konvenon politikës të LSDM-së. Unë nuk them. Unë nuk them që ato shkojnë mirë me njëri kjerë. Një nga pikat e marrëveshjes e përgjinës ka qenë që përgjimet të dërgohë në prokurori. Në prokurori, nga Zoti Zaev, janë dërgu para një ave, para një muja, po kur ishte një aksioni policisë, pa këtë nëzyrtarisht këshu ka dalë, të një zotni janë gjithë 60.000 përgjime. Kemi gjithë më informacion që gjithë ato përgjime janë që ka të bëjmë me shqiptarë. Logarete, do thotë, si kanë shku të ajë, ku shi ka dërgu. Qa do thotë, nga përgjime që kemi dëzuar dhe një tani ne nuk e dim të vërtetë. A është konstatimi juaj kështë? Situata me ndoj që është... Unë të dileme kam që to përgjime që i ka lansuar, LSDM-ja, janë me destinacion. Nuk janë përgjimet reale që shqiptarët i kanë pas në mrenda qeverisë. Por ato i kanë bërë të klasifikuara për të arritur efektin politik për interesat i tyre, jo të shqiptarët. LSDM-ja është më e sofistikuar, është një parti që ka një koncept të majtë dhe është për mua shumë konceptualisht urbane. Dhe në base për njërës pak më të arsimuar është më afër. Po kërë është bytje shqiptarët, më tregoni historinë e LSDM-së, nuk kanë qenë asë një herë më të mirë se sa që është VMRO-ja sot. Po thash, këta janë shumë të vrashë dhe këta janë kështu konceptualisht dhe mënyrën të foljurit e kanë shumë rural dhe duken më të vrashë. Po për nga raporte me shqiptarët, unë nuk shofë në një dalim shumë të madhë. Ato kur binë të rezikuar nga shqiptarët, shkojnë si vlezër si ames. Kur i shofën shqiptarët për qarë, atëherë natyrisht kryojnë aleancët. Unë jam për të parim. Ne me Maqedonasit duhet kemi një bashkëqeverisje mbi parimin dhe paritetin e barazis etnike, që më pastaj këtë të refleksojmë edhe në barazi politike. Ndryshe, këto vite që i lanë pas kanë dëshmuar që ne me këtë koncept për balë Maqedonasve do dalim humbës të gjithë. Me këtë koncept të pa koncept do të quajmë, ne do dalim humbës të gjithë. Japim fjalën edhe profesor Bexhetit. Në li
lidhje me atë që Arbeni e nënvizoi se realisht ne kemi një status të definuar të drejtave si shqiptar. Unë nuk ndaj atë mendim tërsisht, pikërisht duke u bazuar në të ashtu quajtur sistemin e të drejtave normative. Pra në aspektin normativ, gjenerator i problemeve vazhdon të mbetet akti bazik i shtetit kushtetuta, duke filluar nga preambula. Ju fare mire dini, dhe unë vetëm ju rikujtoj, bile dhe pas luftës, mënyra e definimit të kësaj preambule, se shteti Maqedonisë, është shteti Maqedonasve, dhe radhit të tjerët, Shqiptar, Rom, Turqe, këshu me radh, ishtë një promovim triumfalistik si rezultat i gjoja triumfit në konfliktin apo kryengryqjen e 2001-shit. Bile ishtë ushit atëherë si një triumf politik konstitucional, që mendoj se aty fillon dështimi. Pikërisht në atë fillon dështimi, prandaj sot e konstatojmë nevojën e madhe për ta ndryshuar atë. Madje edhe preambula është vetëm deklarativ. Absolut. Po, megjithatë mbrendima ndaj prodhon norma kushtetuese që përdor nomenklaturë caktuar kushtetuese që të definon derdhjen në ligje me restriksione të mëdha. Prandaj gjuhën ta trajton gjuha 20%. Prandaj të drejtën e flamurit thotë me aftësia të jetë më e vogël, pra prej aty fillon. Sa ajo është deklarative, por kretë kjo normat e ligjeve, deri te ligjet e fundit, për të ardhë nga ligji, deri te zbatimi, edhe problemi tjetër, që këtu duhet të nënvizoj, është problemi i aftësisë tonë, i aftësisë tonë për të menaxhuar këtë konvertim, edhe profesionalisht po deshet, edhe politikisht. Pra ne kemi elitat të paafta politike, të dëshmuar në paftësi, dhe ju me drejt bëtë pyetjet më në fund. Konstatimet janë këto që janë, do me thonë i dim në gjithë atërë, parafërsisht, me njansa, me dalime, qka zgjidhja. Në rase ne këtu debatojmë për një qështje kaq madhore, dhe themi se, me gjithate situata kështu se si qështë, do të mund të vazhdoj, është e patejkalueshme, sepse do të vazhdojnë kontinuitet, pra të qeverisin këto bloqe, se shqiptarët këto dy kanë pëlqyer më shumë, normalisht që është edhe opinion bërje. Pra, dhe normalisht japim mesazh të gjithë ata që na dëgjojnë, se s'pas ka alternativë tjetër, kur ne debatojmë në këtë frymë, në këtë, të them, strukturë mentale, çka presim se votuesi i thjeshtë si do veproj? Pra, problemi fillon edhe nga ne, nga shoqëria qytetare, të them, ta konsiderojmë se të pavarur. Në fakt, nëse në njërën anë kemi një mal me dëshmi për paregullësi, një mal me dëshmi të gjitha natyrave, që bashkarisht edhe i konstatuam, në njërën anë kemi këto dështime, në anën tjetër kemi disa oferta, sa do alternative të vogla politike, por që na japin të drejtë që të themi se me disa të ka një shpresë. Dhe ne nuk e shikojmë shpresën krasimisht me këta. Këta prova i pamne, zotë Jarbe. Ne patëm një RDK, një përpjekje të një kolegu tonë me një strukturë të ofroj një alternativë. E pamë si kaloj ajë. Dhe do thoni, po mirë kështu kaloj. Po si të mos kaloj, ku edhe në atë komunë ka ajë qeveriste, në një mënirë u bashkuan pozit dhe opozit për ta eliminu qeverisje në ati. Dhe bashkëpunimi ka qeni tilë që se cili ti e ke vendin e parë, unë jam i knaqur me vendin e dytë. E shifni qëfar harmonie ka me të shqiptare. Për të mbajt, këtë 50% të shqiptarëve, se shqiptarët votojnë më pak se 50%. Të ditë ciklet e fundi zgjedhore për herësa, jemi 9-50%. Kemi legalitet. Jemi absolut abstenus. Dhe kjo mund të shkoj edhe më poshtë. Tani, në ku është zgjidhja, ku është alternativa. Hajde alternativa të shikojmë mundësi, qka mund bëjnë këto opcionet tjera. Sa do që janë të fragmentume, por ama nuk kemi ndonjë dëshmi të madhe për dështimet të tyre dhe rritanishtë. Më falë, Arben, vetëm të lidhem në këtë frym, që ajo që e thash pak më parë, mos në betet vetëm e teoretizuar, apo e debatuar, apo akademikisht e tha. Ju a vetëm shembul për të rikujtuar, për të frizuar, se për shqiptarët e kanë edhe këtë problem, memoria. Në këtë frym që thash të mungeses ekstremet të tolerantës të të dy bloqeve kur janë shqiptarët në pyjtë, ju a dy fakte eksakte, empirike.
kujtonje strugën në zgjedhjet lokale, kujtonje kërqovën në zgjedhjet lokale. U bën në Maqedonë si deri në 100% bashkë. U bën në Kërqovë deri në 100% bashkë. Atëherë, cila është shpresa ime si qytetar, i zakonshëm, që unë nesër të besoja, dhe të drejtat e mia t'i marrë në mirë besim të dikujt, kur ato, as aktin më të lartë që janë obligativ për ta respektuar si kushtetuta, nuk e zbatojmë kur jam në një pyetje. Pavarësisht, a janë të kaltërt, janë të blu, a janë të gjelbërt, a çfarë janë. Pra, vendimet Maqedoni 25 vitet e fundit merren në frymën dhe bazamentin etnik, kryesisht antishqiptar. Dhe nëse e konstatojmë kështu, atëherë duhet të kërkojmë rrugët që thot profesori, cilat janë alternativat. Alternativat janë, për mendimin tim, e para, shqiptarët të ulen një herë, kokë në kokë me njëri tjetrin. Mos të hajë për pozicionin një deputet apo dy deputet, po të ulen si që ka hije, si mbrojtës të interesit të kombit të tyre, që e përfasojnë në këtë pozicion që me të drejtë, thot Albania, e thot Britania. Ne dëshmuam që jemi popull europian, i dëshmuam të gjitha mekanizmat e atë dhe dashurisë, konceptualisht, akademikisht, kulturologikisht, me Europën dhe Amerikën. Po hasim në një koncept komplet të kundit nga kjo. Dhe nëse nuk mund të gjejmë bashkëpunim dhe marveshje me palën tjetër, hajtë të gjejmë një marveshje me vetën tonë. Dhe të gjejmë këtë konceptin 3-4 pika, që kur të mbarojnë zgjedhjet, dhe atër kush ka fituar në kampin politikë shqiptarë, që shkoj në njërë publike. Këto janë, jo kërkesat tonë. Se ti s'ke nevoj t'i bësh kërkesat t'i kujtë, mështë t'i autokton të gjungje ardhur këtu për t'bësh me kërkesat. Se një është një konceptualisht në gjungja minë të shqiptarët kanë kërkesat dhe t'yre. Cilat janë kërkesat? Se që se ti bëj një kërkes, dikush ka të drejten që të t'i japë ato. Unë nuk kam nevoj t'mi japë të drejta Maqedonës. Mua ato më takojnë. Dhe është aftësia apo pavësia imja t'i zbatoj, t'i marë apo mos t'i marë. Në politikë, si edhe në jetë, kërkush nuk të falë asgjë. Çdo gjë duhet ta marrësh dhe të investosh për atë që duhet ta marrësh. Fillimi i shturjes, i problemeve shqiptarëve këtu unë mendoj që është të ulemi, të harmonizojmë qëndrimet tona. Dhe ta mbyll këtë ide. 10 shqiptarë pyeti, të zakonshëm, politik, akademik, nga të parë që duash. Nga 10 që do pyesish, 9 prej tyre do t'japin diferencat të ndryshme ose konceptualisht mendimet të ndryshme për marveshjen e ohit. Definicionit do t'i kesh nga 10 të pyetur, 11 konceptuali. Askush nuk interpreton ashtu si që duhet dhe si që është. Pse? Nuk kemi kohezion, nuk kemi konsenzus, as ideor, as nacional, as shtetor, brenda këtij shteti. Dhe kjo na e paguajmë në fundit ne, më së shumë si qytetarë të zakonshëm dhe si shqiptarë. Arbe në falë se ndoshta të mora. Janë 5 minutat e fundit, Arbe. Është e vërtet e që përmeni profesori që unë jom shumë dakord dhe atë e dim gjithë dhe gjitha herë po e përsërisim që shqiptarët nuk e kanë statusin juridik ashtë si që kemi kërku. Përmeni më shemë, mori shemë preambullën. Unë du dalë aty, preambulla nuk besoj që është fajtore, them thoj, dhe që nuk na funksionon sistemi, për shembull, i pushtetit lokal. Unë e di edhe atë që decentralizimi, sidomos ai fiskal, nuk është siç duhet të jetë. Por megjithatë, nëse shqiptarët kanë një territor me komuna, që nga Kumanova deri në Strug, që është goxha territor, dhe nuk arrin të menaxhojnë siç duhet ato komuna ku pushtetin lokal e kanë komplet. Problemi, profesor, mendoj është dikun tjetër. Problemi është më i madh se sa që mendojmë, se asnjë garancë nuk është që nëse ne do ta rregullonim statusin juridik ashtu siç e duam ne, shqiptarët do jetojnë më mirë. Kemi shembuj në rajon plot, do të thot problemet mendoj janë pak më të thella se sa që i shohim ndoshta edhe ne edhe profesor më shumë sipërfaqësorë. Vërtetuar këtë në kuptim të gjendjes që përmend Arbenis, evidente është. Dhe jo vetëm qeverisën lokale, me një institucione ku tërsisht ne i menaxhojmë. Mirë po, edhe ata burimin e kanë nga regullimi normativ i vendit. Pra, si e shpjegojmë ndryshe ne? Unë nuk mundëm, se këtu kemi edhe jurista, edhe me përvoja juridike, konstitucionaliste, politike, e shumë era. Si mund të shpjegojmë ne, kur Ministri Ekologjisë del dhe jep shpjegim? Unë kam dhënë propozim në qeveri që të mbillet apo të meren ca masa kundër ndoqjeve, qeveria nuk e pranon këtë. E dim në ligjin e organeve të administratës shtetërore. Në bas të ligjit,
qeveria do të funksionoj gjithmonë në bazë të propozimit për katës, të ministrit, të digasterit për katës, se ai është përgjegjës. Dhe në vertikalen ti, vendimarës është ministri, ai sjell akte individuale që ne i quajmë vendime. Akt individual nënshkruhet ministri. Të gjithë hibride tjera që janë zavendëskri ministra, zavendës ministra dhe forma tjera janë nomenklatura hibride. Por, kryeministri dhe ministre janë organe individuale inokose që bëjnë vendimarje. Dhe nuk mund sot mbi këtë bazë të themi se në rregull është normativisht shteti. I kemi të drejta. Ja që nuk është në rregull. Sepse nuk është definuar mënyra simetrike e vendimbërjes në parlament me sistem konsensual apo dy dhomësh në qeveri mbi votim. Vetoja kryeministri veton. Pra, që nuk i kemi drejtat ka tash 20 vite po bërtasmi gjithë. Ata kemi konstatu. Unë tash ku jemi me të drejtat që i kemi. Ato pak. Edhe me drejtën që me fol gjuhën Shqipe në shpisë e flasmi gjuhën. Dhe banalizoj mua betin. Arben, më të vitmi nivellet tjera. Do të njësë prej te kërkoj mendimin e të gjithve. Mos ju ngelim, Bozhi, është shumë i rëndësishëm opinioni juaj rreth largimit të kryeministrit Nikola Gruevski. Nuk do të kemi kohë të bëjmë prognoza se kush mund të zëvendësoj dhe çfarë pushteti mund të ketë kjo figurë. Por unë do t'ju pyesja në mënyrën më të drejtë për drejtë, nëse VMRO fiton përsëri zgjedhjet, a do të thotë kjo që përsëri kryeministri i Maqedonisë do të jetë Nikola Gruevski? Nëse flasmi, do të flasmi nga ana e drejtësisë dhe demokracisë do të jetë obligim ose ta përzgjedh partia që do të fiton zgjedhjet. Mirë po, nëse do të futë në pazare politike që u përmenden disa edhe më herët, për shkak të skandaleve të ndodha, ndoshta mund të bëhet ndonjë kompromis eventual që përflitet në rrethet gazetareske që do të jetë një kandidat i VMRO-s ndërsa zoti Gruevski jo. Mendoj që s'ka fare, ama fare rëndësi, kush dhe si do të ketë emrin ai. Ai që do të vijë në vend të zotit Gruevski, po flisni për tani për janar ose për pas zgjedhjeve? Jo, për tani, më njëherë. Ai do të jetë një figurë e cila vetëm do të zbatojë vendime ekzekutive, jo politike, siç ka qenë deri tani. Dhe ata, për ata vendime do të jetë i mbikëqyrur. Kjo është një përparësi dhe një shpresë shumë e madhe, paktën për mua, që të gjitha vendimet e atij që do vijë aty do të mbikëqyren nga faktorin ndërkombëtar. Dhe qëllimi final është që të kemi zgjedhje të ndershme, të pranueshme për të gjithë. Dhe mundësisht, kam përshtypjen që dhe faktorin ndërkombëtar punon për këtë, kjo garnitur e dhunshme në kuptimin e qeverisjes dhe ndryshimit të strukturës institucionalit të shteti, të shkoj në opozit dhe të ketë një dritë në fund tunelit të shteti dhe të fillojmë të kemi një qeverisje ta quaj normale pas shumë vitesh. Mendoj se zgjidhja personale është e parancishme në atë konstelacion, edhe për një arsye këtë tjetër të fuqis të kryuar në oligarkin ekonomiko-financiare të VMRO dhe përmënes. Pra, për masat e fuqis financiare të tyre shkojnë deri në ato nivele, sa që irrelevante është se personalisht kush mund të jetë. Kryeministri aktual, vetëm nëse nuk do të dojë me ndonjë marrëveshje kompromisi dhe konsenzusi me faktorin ndërkombëtar, për të bërë ndonjë kompromis të radhës, do të abstenoj të tërhiqet vetë, por vetëm nëse ai do të dojë, sepse fuqia financiaro-ekonomike do të diktojë shumë gjëra. Mos e nënshmojmë edhe telashin që faktori ndërkombëtare ka me atë fuqi, çka do të bëjë nesër. Pra i keni dëgjuar raportet, besoj, edhe të derdhjes parave, gjithandej jashtë vendit. 10 vite qeverisje, thjesht, llogaritni nga 3.23 miliard në vit. Shumë pare. Menaxhim. Flasim për 40 miliard euro. Më mënyrën e qeverisë si që ka qeverisu një nënshkrim në këtë shtetë, mund të meni me mënë qëfar fuqi është ajo. Dhe ajo është fuqi që di bëj problem rajonit. Do t'i bëj problem edhe Bruxellit. Dhe unë jam theli bindët, kam edhe informacione nga brenda, insider, në kuptim se Bruxelli ka breng për këtë po. Si do t'a menaxhoj nesër fuqin
eventuale opozitare të VMR-s nësa e do mbetet në pozitë. Jo vetëm për nga aspekti fuqisë politike. Sekundat e kone, profesor. Unë do të thaja shumë shkurt. Është e përrëndësishme a do të vjen Gruevski apo jo në qeverinë. Po do tjetë shumë e rëndësishme si do të pozicionohen partitë politike shqiptare pas zgjedhjeve dhe sa do tjetë aftësia dhe fuqia kushëzuese e tyre ndaj Gruevskit apo dikujt tjetër. Faleminderit shumë gjithve. Këtu do të ndajme me shikuesit tanë. Takohemi sërish në debat të martën e ardhshme në ora 21:30. Deri atëherë, miropafshim.